أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجيث الأفديت ينبتن بر الله سبحانه وتعالى Zotin ton e madhrojmë dhe adhurojmë, ndërsa salavatet dhe selamet për shëndetjet më të mira i pejgamberin e fundit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme dhe mbi çdo musliman i cili ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, të nderuar të pranishëm, do vazhdojmë me lejen Allahu subhanahu wa taala në vargun e emra dhe cilësive të Zotit subhanahu wa taala, ku kemi marr dikon 83 emra, 84 emra, dhe sot do të vazhdojmë me lejen e Zotit xhelel xhelalu edhe me dy emra, të cilat i përkatësohen Allahu xhelel xhelaluhu me përkatësi të veçantë që do ta shohim me lejen Allahut subhanahu wa taala. Para se të kalojmë tek emri i radhës, emri Dhul Xhelali wal Ikram, një fjalë të shkurtër rreth rëndësisë dhe kuptimit të hakikatit të ilmit. Ilmi të ndëruar vëzër nuk është germa e as lexim e as këndim i të jashmës së gjërave. Por se ilmi është kapja e thelbit nëpërmjet të cilës është shprehur me fjalë, me fjalët e tjera. Nëse njeriu mëson gjermat me lexuar, lexon gjerma. Ilmi nuk është në këto shkrime. Ilmi është kapja asaj që është dashur apo është synuar, mu than, nëpërmjet këtyre gjermave. Andaj Zoti jon te bareke ve teala kur e zbriti Kur'anin të ndëruar vëllazër, në rrethanat e arabëve ishte e njohur se nuk shkruanin. Nuk shkruanin, edhe shumica atyre nuk ishin të njohur për ndonjë shkollim me lista, me fleta, me libra. Andaj Allahu xhelel xhelaluhu në Kur'anin e vet shpesh ilmin e përkatëson në gjoksa. Fi suduril ladhina utul ilm, në gjoksa të atyre të cilët është dhënë ilmi. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam nuk din me shkrujt as me lexu. E kemi vërmend, nuk din me lexu, çfarë është për qëllim? Nuk din me lexu shkronjat. Ai din me lexu. Nga se kur i ka thënë Gjibraili Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, lexo me emrin e Zotit tan, ai ka lexu në fund. Dhe Kur'anin e ka lexuar, alayhi salatu wassalam. Dhe ai ka ditë ilmin, ka ditë poezi, ka ditë çka është thënë, e ka mbajtur mend, alayhi salatu wassalam. E kur thuhet s'ka ditë me lexu, çka është për qëllim? Shikoni vëzë këtu bëhet dallimi i holl mes ilmit edhe të jashtë mësë germave, ligjeratave, e kështu më radhë. Shumisa njerëzve ndalën me formatet, me shkrimin, me të thënën, formulimin, dhe nuk e kapin që ka dashtë, me thënë. Për nga mërë i unë rejë salatu e selam, s'ka ditë me ledzhu, pra nësi është faqë një grumbull shkronjash, në të cilat ka pas dhe me thënje, a e s'ka ditë me ledzhu, salallahu e sellem. Mirë po, me gjitha ta është zgjedh më i miri i njerëzve për qenë bardhësi i ilmit matë madhë. Pra ilmin matë madhë që ka e banë një njeri mbi këtë tokë, ka qenë Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, dhe si cëli sa ma shumë që di prejanës për nga merit aleyhi sallatu sallam, ashtë logaritet më i dishëm. E tani si ka mundësi nuk lexon, a ka ilm shumë, nga se hakikati i ilmit nuk janë shkronjat. Hakikati i dijes nuk është formati, nuk është se si formohet ajo, se si formulohet shpreha, se si formulohet fjalia. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam në disa prej haditheve ka përmend se ndonjëherë shenja e imanit është paaftësia për ta shprehë. Paaftësia për ta shprehë. Çfarë do të thonë paaftësia për ta shprehë? Ndonjëherë vëzë nuk, për shembull, ta shohim me një shembull të cilin na e njohim nga historia muslimane. Ne dim të hadithet, u transmitohet hadithi, shpërndahet në për njerës,
Edhe tash ata ditë transmetojnë plot njerëzi. Ulemat e muslimane kanë morë dhe e kanë fut në filterat ma ekstrem që ekzistojnë. Ati skalon pos e vërteta. Ska mundësi me te kalu diçka tjetër. Tani, shpesh herë ndohë vezër që imamat e mdoj si imam Bukhariu, imam Muslimi, Ebu Daudi, imam Ahmedi, Ali ibn Medini, El Kattani, djetar titu të sëtë kur të thoje që ki njëri, përshimu imam Bukhariu, apo Jahe ibn Ma'in, apo imam Ahmedi, filani, kur të kalzoj hadith, së është hadith ajo? Për nuk është i sakë. Djetarët nuk diskutojnë ma. Kur të flasin si kësi titu, si Bukhariu, imam Muslimi, Ebu Daudi, e kështë më radë në saju. Mirë, shpesh e ndohë dhe zërë, që ata kur thonë për një hadith është daif, smidhët kja hadith, nëse ti i thua ti kështu, prej ka që kja hadith sot sahi. Ai nuk mundet me të këthi ty në një regull, qartë, prerë, mu ledzuaj. Por që ka ndohë dhe zërë, ai dhët, unë e ndjej që kja hadith nuk ka daif. Nga ilmi që e kam, tjetër, e di se kja hadith nuk ka sahi. Mirë, por qemu, shpesh e ndohë, Ahmedi, Jahja ibn Ma'in, Bukhariu, Ebu Daudi, Sufjani, ju vjen të të kejtve një hadith. Një hadith, njëti hadith ju silët në për me zlise. Edhe krejtë thonë që kja hadith së sahi. Pa pajtu i shmëri e shpallin hadithin pa vlefshëm, nërsa asnjani së në këta, nëse e vetë, andaj edhe janë pyjtë disa për i tëre, Ahmedi, Jahja ibn Ma'in, kanë dhe pika e disë o daif, ka thonë nuk e di. Nësi i thu dikujna, po pse nuk ka beqkit hadith, pse nuk ka sahi, a i thot nuk e di. Pra, nuk e di, jo në kuptimin, nuk e di. Unë po tham që, se ilmë, kur tham une, hadithi nuk ka sahi, kjo ilmë. Po nuk e di me ta këthi ti, ta shihësh, ku une e shose a daif. Qka argumenton kjo dhezër? Nga se gërshetimi i ilmë të madhë në gjokësat e këtyre njerëzve, ka po që kur të venin i hadith i dobet, i shpifur, a i thot, jo, qëki nuk ka hadith. Apo, e kanë gjajsu disa për i djetarës si kur njëri unë i cilin njef altanin. Por shemu, a i cilin mirët me altan, atës i mirët mirët me pare. Një basa ta kape, veç i dalë. Shemë nëse ja qonë pak falc, pak original, me një her i dalë. Nëse i thua ati, si e dalon, se di. Nga se e ka përfitu e mjeshtri njohjen. E ka përfitu e zotësi ndalimin mes originalit edhe falcit. Tani vëzër këthejmi, për nga mbeda lehi salatë sëmë, zdimin e dhu shkronjat. A një që në më vëzër zdimin e dhu shkronjat? Nëse ti a shumë një fjalli, qëfar do fjalli e? Por që imu për nga mbeda lehi salatë sëmë, në luftën e Hudejbjes, kërë ka dash me efshije e imin e vetë, nuk e ka ditë ku shkruun Muhammedun Rasulullah. A i din me e thanë Muhammedun Rasulullah, po kur të shkruet në shkronja, e qka po qa ka ndonë djetar vëzër, pra kjo ilmi ku të kalojë në shkronja, këto shkronjat janë veç alameti ilmit, e plot për njerëzve se te kalojnë këta. Shembull tjetër. Sa për njerëzve vëzër, e lexon për shembull, Allahu, Rahman, Rahim, Ghafur, Melik, apo Selam, Kuddus, i lexon këto shkronjat. Miraj kër lexon për shembull, El Rahman. Këto janë shkronjat të cilat aludojnë për hakikatin e emrit Rahman. A është si cëli njëri që ka lezon Rahman e kupton se që ka i bje? Jo. Si cëli njëri që ka lezon në emrë Zotë dhe edin që emri Allah kete lezojna. A edin si cëli hakikat që shi bje dhe onë për që ka bëhë fjallë? Jo. A në dhe zërë duhet ta kemi parasysh se mësimi i emrë dhe cisivit të Zotit duhet ta te i kalon formalitetin e shkronjave. A shumica si do më në shkohë në tomë dhe zërë shkohët Facebookin. Me në njëri ju se lezon apo hulumton, apo gjurmon dikun, edhe po kap ilmaj. Jo, ilmi ka hakikatin e vetë. E kap në përmjet zingjirit të cine kanë cu njërzit. Dhe ajo është Kur'ani dhe suneti për nga merit a lehi salatu vë selam. Andaj, ne përshimu, kemi morë plot prejmeve të Zotit Gjellit Gjellaluhu, qka dhe mojnë me te i kalu shkronjën dhe zërë? Përshimu, El Ar-Rauf, e pa me imin Allahu Gjellaluhu, Ar-Rauf, imin Allahu El-Afu, El-Tawab, këto imrat Zotit Gjellit Gjellaluhu, kanë hakikatin e vetë. Qka dhe mojnë hakikatin e vetë? Këto në përmjet shkronjëve ti veç një mojsh me di se egziston një hakikat. Nuk o ki hakikati. Por shembull,
Ne kemi përdor shpesh këto vëzhgje se ekzistencat janë disa lloje. Për shembull, libri. Fjala libër ka një hakikat, ja kjo. Ky libër ka një hakikat që prekët. Kjo është vujudi, kjo është ekzistenca reale e ti. Jashtë tani, jashtë kësaj që ekziston. Ky hakikat shprehet me gojë, themi libri. Po kjo kur shprehet nuk o kjo. Kjo vetë qon për me ditë kjo. Kur ti e shkruan në libër, në një fletore tjetër, libri, dhe ekipi përsëllim këta. A është që kjo qëtu, të fletoria, e njëta? Jo. Veç është shkrujt. Mirë. A ka mundësit më shkrujt libër e mi shkun me ndikujt një hakikat tjetër? Po. Dhe kjo më varët sa ka ilmë. Andaj, ilmë i vëzër nuk është kapja e shkronjave, e as kapja e ligjeratës, e as kapja e tonacionën, nga se e shkronja vëzër në funi, qëfar janë? Ton. A, B, C. Formohet për kësaj një fjali. A mundet më konë këto tonacione që shkojnë poshtë e lartë ilmë vetë veti? Jo. Qka është ilmi? Ilmi është për te kësajna. Ilmi është për te kësajna. Andaj Allahu Gjellë Gjellalu kur i përmendi jehudi vëzër, me qëfar i cilësoj? I cilësoj se e lexojnë Kur'ani dhe nuk e kuptojnë. Apo? Illa emanije. Tha Allahu Gjellë Gjellalu, ata në Surën Al-Baqara, tha Allahu Gjellë Gjellalu, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Fadallahu jalla jalal nga yahudit ka jo ka than ummi. Sheikhul Islam ibn Taymiyyah lazer fot si ka mundsi Allahu e keni marrën këtë ky ajet sura Baqara mund ti ktheheni. Sheikhul Islam ibn Taymiyyah si ka mundsi Allahu mi quajt ummi? Po nuk kuptohet s'di me lexu ndërsa ma ndaj ajeti thot pos lexim. Pra ajeti thot, për jehudive ka analfabeta, kështu për këthejet fjala, analfabeta të cilët nga të vrati nuk din pos ledzimin, dhe shumicat e gjërave i supozojnë. Si ka mundësi analfabet di me ledzu, thot që i khullusëm të imija dhe këmë përmenjë transmitimin nga djetarët e muslimanëve, se kjo analfabetizm qëfar është ajo analfabetizmi që di me ledzu shkronjët e sënhit e ilmi. E lezon të vratin edhe nuk e beson për nga mberin. Kjo që se ne ka te i kalu në për një shkronjave me shku te hakikat e ilmit. Por shembul, orientalistat lezojnë për Muhammedin s.a.s. dhe me ditë sa ata sfar ilmi kanë, për ilm, germa, të lezuara për Kur'anit, për hadithin e për nga mberin, të lejtë salat e samë, shumë ma shumë se një musliman. O ku dalohet muslimani? Muslimani e beson. E beson ilmin, me të zënë ka arë për nga mberin, alejtë salatu vë selam. Andaj dhe zër, emrat e Zotit. Kjo vlen për Kur'anin, për hadithin, për fejën tërsi, për çdo ilm që ekziston. Nuk ban më nol me shkronjat. Shkronjat janë aludim. Që dhe bun aludim? Aludim do më thonë, në përmet sajtë dush me kalu dikun tjetër. Po s'kalove ke met me analfabetizmin e shkronjat. Ti dimi le dzu, po janë analfabet. Andaj di shes, përshemull, sot njës të shkollum, del, përshemull, në përmet kategorive, shkallëzimeve, domthon në grada të larta për shembull, i quaj njerëzit, mirëpafaqe për shembull nuk e njeh ilmin. Nuk njeh vërtetën. Apo madje sot për shembull se marr talona çështën e edhe të fejes, nëse marr çështën e çfarë do, mjekësis. A ka mundësi mu krahasoni mjek ta zona mjek në një ndër mjek e parë Ibn Sina me ato që ka vënë sot? Jo. Si ka kapaj thelbët. E ka kapaj vetë mjek të pranojnë këta. Sa i ka kapë thelbët, të janë ma si përfatsor, janë ma teknik janë. Nuk mundet me e kapë organizmi se si funksionon. Nëse këtu ndodhë një lëvizje, kjo shka mundet me shkaktu shtu, e kështu në dojë gërshetimi madhi i gjërave, kjo është ilmi. A në vezëm, simi emra dhe cësive të Zotit, duhet kalon me gjendje të kënjëriju, e cila gjendje quhet njohje e Zotit. Ti e një ma Allah unë gjelë gjelële. Dhe kur të anishket emër, Allah, Rahman, Rahim, te ti mo vjen madhështia ma lashe ka mundësi me ardhë. E din se kush është Allahu te bareke, u e te ala. A në përshemu të jetin e njeri kër i dhut kifrik Allahun, i vjen diçka tjetër, dhe kër i thush përshemu një ignoranti, kifrik Allahun, i vjen diçka tjetër. Pse? Tu ditë i një të nshkronja. Një të nshkronja e një. Pa a i shka e njef Allahun, përshemu. K
kur e ka një emrin Allah, Ebu Bekr Siddiku, a i ka shku në shpirt edhe në qenje, a i është ka në shkon neve? Me gjithë se një Allah e dim. Jo. A ti ka shku shumë ma shumë dhe zërë. A ti ka shku shumë ma shumë. Mos flasim për Muhammedin s.a.s. Mos flasim për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që kur e ka një emrin Allah, çfarë gjendje është trazute ai? Është trazu njoja më e lartë për Allahun subhanahu wa taala. Ana vezir ilmi nuk është germ që lexohet, as germa që shkruhen, as shkronja që thuhen, as zëra që kombinohen dhe gërçetohen, por këto janë vetëm vesile për memrie të ilmi. Këto janë vetëm vesile por me mëri të ilmi. Andaj, i kthejemi, nëse ne i përshimu i mësojmë në emrat Allahu Gjeli Gjelalu, dhe emrat Allahu Gjelalu, mundu më pësu përmenës për 10 minuta, hadithin e Tirmidhiut, e lexon rasht, apo, këndohet edhe ilahi, esma o sifat, mundu më pësu fëmija për 10 minuta. A i bje që qëtë në 10 minuta e ka mërë ilmin? Jo. Dhe këtu duhet dhe zëtë ti dojmë gjëra. Se marja e shonjave nuk është marja ilmit. Marja e germave nuk është marja ilmit, adhoj tje gjeni njeri mundet 20 vjetë me ngu ders, s'ka morë gurgja. S'ka mujt në mërmet shonjave me shkute ilmi. S'ka mujt në mërmet germave me mrite hakikati i gjerave. Na e lusë për Allah unë gjellivara, që Allah të na mundëson me i kuptu gjerat që shenë hakikat, me kuptu dhe sunetin e pengamberit, sallallahu aleyhi sallem, për te shonjave, duke kërkuar synimin e Zoti gjellivara. Andaj imam Shafi'i u dhezër, në librin e tijer Risale, qëfar thot? Ulemat e muslimane, të gjithë e besojnë një Kur'an. Pse polemizojnë? Një pashkonja lezojnë. Elhamdulillahi, Rabbil Alemin. Një pashkonja. Pse polemizojnë? Se nga të njëta shkronja, diçka tjetër ju shkonë shpirt. Ebu Hanifja ka lezu një ajet, diçka tjetër i ka shkonë shpirt. Maliku e ka lezu njëtin ajet, diçka tjetër i ka shkonë shpirt. Eksu në radhë dhe kanë ardhë në rezultatet ndryshme. Njëri thot, po nuk janë të lexuar një libër, po një libër janë të lexuar, po s'janë të kuptuar nisoj. Kjo është ilmi, ajo çka kuptohet pi asajna. Andaj Imam Shafiu ka thënë, nga këtë kjo krizë si pështohet, ka thënë dushmë than, amantu billah. I kam besuar Allahut. I kam besuar librit të Allahut. Ala muradillah. Na çka ka dashur me than Allahu, jo as çka ti e kupton pi Kur'anit. Shiko, ka thënë me këtë shpoton. Për shembull ti lexon Kur'anin dhe kupton diçka. Ajo është ka e ka kuptu ti, a do më thonë se ka dosh me thonë Zoti? Jo. Si shpotohet për mës me hi lugave, thua, o Zot, unë i besoj këti libri, në atët që ka ti ke dosh me thonë, jo atë që ka unë mund të kuptoj. Kjo vëzër, mos më konë kjo, kur kush nuk shpoton. Sepse njerëzit, ulemat janë pajtu krejt, se mendja e njerëzve është laraman. Mande mendja një njerit, vetë vetë e laraman, kur i ka 10 vjetë, qëtër mene ka, 20 qëtër mene, 30 qëtër mene, 40 qëtër mene, e kësonë. E një të me, nivele, anis të pjekë, një të nësane është ndryshe, një të nësane pasaj është ndryshe, një të nësane kupton ndryshe, e kështë më radhë. Andaj, ilmi nuk është në shkronja, por është në atë që ka duhet thuhet dhe atë që ka sinohet, mu thanë në përmjet germave. Emri sot që në vezër është emri i Allahu Gjeli Gjelalu, pra dhe tjetë të të shohim, është i dallueshëm nga emrat e tjerë që kanë ardhur, për shembull, me një trajt Ar-Rauf, Ar-Rahim, Al-Ghafar, etj. Kë ka ardhur këmë në Kur'an me trajtin Dhu. Dhu vëzhgër, arabët e përdorin Dhu për dikën i cili e zotnon nisan. I thonë Dhul Mal apo Dhu Ilmin, ka ilm. Pra fjala Dhu, do të lexojmë Kur'an, përdoret për dikën i cili ka diçka. Kjo Dhu është sigur zotnia i, e pasaj përmenet ajo prapashtesa e cila barë, për shumë Dhu Bejtin e ka një shpi, Dhu Ilmin e ka ilmin. Kjo është përdojnë në Kur'an edhe për Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhu l'Gjelali wal Ikram. Këjë me vëzër që ta kuptoni malet më staharoni, ne i kur thonjë për shumë Allahu, që ishtë thejmi, barësisht dikushtot Gjelle Gjelalu, dikushtot Allahu Gjelle Shënuhu, apo që i thonë një poble Gjelle Shënuhu, ajo Gjelle Shënuhu, apo Allahu Azze wa Gjelle, Azze wa Gjelle. Nënë kjo Gjelle wa Ala, Azze wa Gjelle, Gjelle Shënuhu, cëla fjallë për përsërit e këtu? Gjelle. Gjim me dy lama. Gjim, lam,
Kjo është njëra prej sifatëve të Allahu të bare kjo e tjara dhe është prej edhejvit me Allahu në gjellë gjelaluhu që kur thuhet Allahu, mas e jemi këtu tani kjo të kjo emër, këta e sjolla sa më staharoni dhul gjelali, sa që themi Allahu gjellë gjelalu, azze u gjell, e kini për qëllim se është për qëllim dhul gjelal, dhul gjelali. E kur jemi këtu vezër, është prej edhejvit me Allahu në gjellë gjelaluhu që kur thuhet dhe theksohet emri Allahut, mos thuhet Allahu, ka thonë Allahu. Në modi thonë, ka thonë Allah në Kur'an. Zvanë kështë me thonë. Me shtue një përbashtes. Në thonë, Allahu Gjelle Gjelalu. Allahu Dhul Gjelal. Pa tjetër është emri Zotit mu shëshrua, sikur që emri Muhammed a.s. zguzon mu u përmen, ka thonë Muhammedi. Sallallahu alaihi wasallam. Këni po të sa? Më të kjo ndohë dhe shpesh edhe atë nishka flasin në emër pengamberit a.s. Ka thonë pengamberi. Nuk i ki pas dost ata, e asë sikiru i delet me bashkë me ta. Po dhe mi pasrujt bashk, du shmi dhënë ati sallallahu aleyhi vësallem, pse për mi dalu më njëherë, mu dalu që unës jam, nuk e kam dost ata, nuk e kam shok ata, po për Allahu në gjellë gjellalu, Allahu në gjellu ala është madhria me lartë, andaj si e dep, e që si cëllim e zemrën e vetë, e ndihin këta, nuk gudzonë me thanë Allahi, ka thanë Zotin, pa të tjetër me shtanë, gjellë gjellalu, azze o gjellë, subhanehu e tjala, cilat vjen ma e lejtë. Pra dhul gjellali, atë që ka e përdojnë mi shpesh, Allahu Azze wa Gjelle. Ta shojmë që atë dhe me thamë për Allahun të bareke wa Teala. Fillimisht vezën në aspektin gjuhësor, Gjelle, shej gjelaleten wa gjelalen, i thojnë, bro, kjo vjen në këto formulime, gjelal, gjelil, apo, ma dje përdojnë njëzën e për emrat, e tëre, këtë emrë vezër, aludon për diçka që madhrohet. Diçka që shihet e madhe, i thojnë gjelil, i thojnë gjelale. Apo? Dhe diçka që ka ti e shetë të madhe, arapt i thojnë gjelal. Diçka që ka ti tutësh, i thojnë gjelal. Apo? I thojnë hadha emrun gjelel. Kur a një punë shumë e madhe, thënë kjo punë gjelel. Që të mënë gjelel? Ka pesh, ka konsiderat të lartë. Andaj thënë arapët, gjelle fulanun, Fiajni, pra filani të unë është gjelle, ej adhume, pra të unë është i madhë. Pra na kur thënë Allahu Azze wa Gjelle, që do më thënë? Pra Allahu i larti, i krenar, aziz edhe dhul gjelal. I thënë arabët, e gjleltuhu, e rajtuhu gjelilen nebilen. Thënë arabët, e gjleltuhu, pra thash filani gjelle, e ka për qëllim se e shof fisnik, bujar, me pesh, e kështu më radhë. Pra fjala gjelel përdorët është nga të adhim. E kemi morim në Allahu Gjelluala, el adhim. Pra emri el gjelil, apo dhul gjelel, është afër emrit el adhim. Edhe el ikram, e kemi morim në Allahu Gjelluala, el kerim. Edhe el akram. Por se në këtë më radhë dhe që ka arë dhul gjelali, o el ikram, ka disa mana tjera do të shohim me lejnë Allahu të bareke wa teala. Pra në gjuhën arabe vëzër fjala gjelal apo gjelle rrjedh nga fjala e cila aludon në madhri, dica e cila shihet me droje dhe me frik, me droje dhe me frik. Ndësa el ikram e kemi morë tani mështë përsërismin të fjala karam. Çdo sa diçka është e madhe dhe ka bollëk të madh në ta, i thon karam. I thon karam. Andaj arabët kujt i kanë thon karam, një prej emrave që i kanë thon arabët karam është rushi. Sepse rushin e kanë përdorur shumë. Për çka? Për çka e kanë përdorur? Mu fal jo, me pi raki. Domthon kanë pi shumë raki. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, mos i thuhu një rushit, keram. Ka thonë, sepse besimtari është, keram. Pse mos i thuhu një rushit, keram? Ka thonë, djetartë, mos t'ja u kujtoja rushin, kër e kini qujtë, raki. Sikur që sot, për shemull, kini ba, e qujnë me emrat, ndryshëm, rakien, dhe në njëherë dhe ata refuzojnë, mi thonë raki. Se duke sikur ja u hupat, ju duke të atyre se ja u hup t'i kimetin. Ja të thuj, Johnny Walker, ma mirë. Se ma e madhe doket, apo? Thuj për shembull, kjo është Skënderbej, është
pije e madhe kështu rap. Pse arab kështu kanë dash. Si kanë thonë për shembull raki, khamr. Po i kanë thonë karam. Demak, a di shkena tupina. E pëmë sa më thonë, jo, po si dhuj karam. Se karam është besimtari, e që duhet mu madhruhe, po ajo është, do mënë, mbetet rakia, raki. Pra, ikram, el ikram, që do më thonë, dikush, dikujt, kur i jap shumë. Kjo është ikram. Me disa shtesat që do të vinë, te imin Allahu Gjellë, Gjellë Gjellë, mirë po për nesejnë në gjunë arabëve, ikram është kur dikush, dikam, enderon me vërata. I jep shumë. Kjo është sa i përket gjuhës arabëve. Sa i përket vëzër këti emri që ka arë në Kur'an, ka arë në surën Ar-Rahman. Dhe ka arë një kontekst vëzër shumë të madhë, ku Allahu Gjellë Gjellalu ka përmenë në surën Ar-Rahman, më të lezoni atje, ajeti 26 edhe 27, pas ta e ka përmenë Allahu Gjellë Gjellalu edhe në fund të surës, ajeti 78. Pra surja Ar-Rahman, ajeti 26, 27, pastaj ajeti 78. Ka arë një kontekst, kjo emër ka arë një kontekst shumë të madhë. Ka arë në rënimin dhe asgjësimin e kësaj bote. Thëtë Allahu Gjellë Gjellaluhu, kullu men alejha fanin. Gjdo sen që ka egziston në bitok, është fan. Fan është fenje kur sosët. Sosët deri sa sjetë kur gjamë. Thënë fenje s'ka metë. Shumë Arab, thënë, përmenjën fenje kur çmendet njëri këtë s'ka më, s'ka me hiçmen. Po diçka që ka sosët sjet kur gjopi asaj që ka ekzistu i thënë fenje. Allahu Gjellera thot kullu men alejha fen, çka ekziston mbi tokë asgjësot humbët. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, dhe mbetet veç ftyra e Zotit tan, veç ftyra e Zotit tan, dhul gjelali wal ikram, i cili është dhul gjelal edhe el ikram. Pra është përmenë në këta jetë. Gjithashtu në surën, njëtën surën, surën Rahman, është përmenë në ajetin 78 të kësaj surë, ku thëtë Allahu te barak esmu rabbik dhul gjelali wal ikram. I madhë është emri Zotit tan, dhul gjelali wal ikram, i cili është dhil gjelal o likram. Dhil gjelal o likram. E këtu dhe zër, e ka përmenë Allahu Gjellë Gjelalu hu, pra emrin e tina, dhul gjelali o likram. Qëfar ka ndonë djetarë dhe zër për këtë emrë? Thot imam Ibn Gjeriri, djetari prej mufesirave të parë, cili ka shënuar liber, ka thanë, fjala Zoti Gjellë Gjelalu hu, dhul gjelali, ej, dhul adhame, i cili është plot madhështi, i madhë. Ka thënë, dhul gjelali, plot madhështi, wal ikram, ej, wa men lehu l'ikramu min gjemi'i khalkihi, i cili, ha, i cili nderohët prej këtë krejesave të veta. Nëse fjala ikram, djetarët ka nda, të Allahu Gjellala, ndion. Njën ka Zoti, njën ka robi. Robi e ndëron Zotin e vetë, dhe Zoti, ha, i jep robit vetë. Nën ikram, merë Allahu prej anës robëve, edhe Allahu Gjellalë i jep njerëzve, ikram që të da shohim me lejnë Allahu Tebareke, vë te ala. Thot Zët Gjegjiju, thot, El Gjellal, El Adame, Dhul Gjellal, ajë cilë shumë i madhë, Subhanehu, vë te ala, edhe El Gjellal është El Kibria. El Kibria, është fjala Zotit Gjellë Gjellalu El Mutekebir, e kemi marrë imnë Allahu të barë kjo e tëra El Mutekebir, që e mbanë vetën me të madhë edhe i takon. Apo, shkuni vëzër ku kem të germat, kem të germat fillim. Shiko, nëse e nalë fjalijen pa e përkacu të ajshka i takon. Por shemë, nëse dhu filani e mbanë vetën me të madhë, veç kjo fjali sa e ra ndokët, se kur si takon me mojtë vetën me të madhë. Kur thush Allahu e mban vetën me të madhë, bin këto supozime s'ka janë për robrin. Allahu po. Ama, kur thush për shembull filani e ma vetën me të madhë, hiq më s'fall, ma pedim që i do thonë. Dhe mon, i keqo. Po mirë, ku tha kjo i keq?
është në instiktin e njerëzve se kur ti thuj dikujt e ma vetën me të madh, do më dhani i të shah. Dhe thot, po shab dhe shab, e ja i të shah. Dikujt ku, ku shumë që i të shah, sepse si takon e aja të bo, atëherë do më dhani, a i të shah. Apo, filani e ma vetën me të madh. Po shumë, a ki pa më abet kërthu, shumë e ma vetën filani me të madh. Shka i të dhash me dhani ti? Sa është ai ku duhet? Më një të shah, apo? E pësë për Allah, unë sa që ashtu? Pse kur thu për Allahu është Dhul Kibria, e ma vetën me të madh. Pse për Allahun, stak, domthon, hasha nuk është e shame. Sepse i takon. Sepse i takon. Kjo është nxjot cilësi, thosë. Nxjot cilësi. Por që Allahu ti takon sejdja. Me i thon filanit, atij i takon sejdja, i shkon tamam? Jo, pse? Se s'takon. Nuk takon. Andaj thot Ez-Zajjajiu Dhul Jalali Dhul Kibria. A i cili e man vetën me të madhë, nga se i ka qëtësit e Zotit Subhanahu wa Teala. Thotë el Khattabiju, el Gjelal, Dhul Gjelali për Allahun të barëke wa Teala, qëfar i bje? Thotë, enë Allahe Azza wa Jelle, mustahikun en ju gjelle wa ju krame, fela ju gjhad. Thotë el Khattabiju, është Allahu Gjelle Gjelali wa i cili e meriton që ti shfaqët madhrimi. Madhria ti përkacot atina. Dhe nderit i e për tatina, subhanahu, wa teala, fela ju gjhadu dhe mos të mohohët. Andaj gjdo njani që e mohon Allahu në gjelluara, e ka po Allahu në të vogël. Dhe nuk mund është me mohohët madhin. A mohohët i madhi? Ja, kur të shetë të vogël, e mohon. Andaj Allahu në gjelluara, kër i përmenë vezër paganët edhe jo besimtarët në Kur'an, që thotë, ma qadrullahi haqqa qadrihi. Ata nuk ja japin Allahut kadrin sa e ka. E kur çaj jap dikujt kadrin sa e ka e mohon. Apo? Jo, njerëzit çish e kanë armicu vëzat pejgamberin sa selle. Si se kanë dhënë kadrin. Kur ti thu o Muhammed, atar se madhronte. A kur te ti është Resulullah, ndërsoj mohabet. Ndërsoj mohabet. A do të shemo, tamon i shemo tjetër. Ni gruaja zgjonë pejgamberin sa selle mi ka vdekë fëmia. Edhe me dek fëmia musibet i madh. Edhe ka fillu me qaj qumë. Edhe pejmë, sa mi ka shkupi prapa. Ka thonë bënë sabër. Allahu që përblej. Dura dhe mosu anko. Edhe ka thonë, atës pi këtu. Largoju, se ti se disha më ka gjithë mua. Pejmë, sa mu ka largue. Pasta i ka thonë ati, ej, pejgamberi se selim ke. Ajo ka arë të ndite një Rasul Allah se kumë di që i konë ti. Shiko, vece se ka di që i konë aji. Me pas di që i konë përmësama, i thot qashtu a? Jo, qka i tha punë përmësama? Inë në mësabru, fisot me t'il ula, tha sabri janë, në godit me në parë, a i ku t'kalojnë do dit më, e mërvejtë njëri. Apo, ama, në godit me në parë, kësë dhejse t'i kush, sabër, mësë fëllë një qka, qka, qka s'duhet. Pse i tha, jara shumë asë ditë e si jeti, se i tha lem t'i muhe. A jo me pas dit për fillim që o pengamber, nuk i shtonë lem t'i muhe. Apo, andoj shiko dhe zër, sa ma shumë që ti kanë e një, ashtë ma shumë ngritet të këti, për shemë, dhe zër, për shemë. S'kete në karastis, me nejtë një njëri, që se këtë ditë kusha. Dhe një hoqë, arsimtar, djetar, se këtë ditë që është djetar. E ka mundësi, dërsa ti nuk e di kusha, e zhvillon besetën normal. Apo, edhe i folë normal. Mirë me thonë njëri, e, ki hoqëa. Njërë, e ndryshon të rajtimin. Pse? Pse ndryshon të rajtimin? E tani, të këti, ka dalë, se s'ka në njësoj. Apo, sa më naltë, që shkon dhia për dikan, aq më shumë e madhron. Kjo vjen për këtë. Ata njeriu për shembull shpesh edhe njerëz të ankohen, filani mohon, mpërdhos, s'ma di kadrin. Kjo ndodh te xhallarët, te dietarët, te nxënësat e dijes, te avëzllarët, te njerëz që kanë zotësi. Apo, dhe njerëzit nuk e japin kadrin çka duhet. Edhe tek shpirti i këtij na krijohet një vujtje. Me çka duhet me u freskuar vëllazër kjo? Me ata sa i zdi. Ai Allahu ne mohon, ti s'bën asaj. Hyç, nuk stem, nuk trazohet taj, nuk shetsohet po. Shikohet se, kone për nga mberi sese, sa është më hua, a.s. Ebu Bekër e Siddiku për ta jetën akon nga që me gëdhan, njani u kon, jetën e ka, akon të dham, të vraje. Qënë du po këtë di njerëzi? U kisë se di që jo për nga merë. Apo, edhe për Zotin, më shumë, sa njeri folë për Allahun, si me folë për, për babën e vetë, a i folë me ma respekt sa për Allahun, gjellë. Për fejnë islam e folë, apo, ma pak
domthon tonacion madhrimi se sa kur fol për shembull, me bë me fol për shembull koletën mi hamor atina, a e çon shtëpinë peshë. Apo veturën mi gërrvish pak. E dini, njerëz hajn qytet mitën do angul shtep. Pse? Se derën ja kam shumë më shumë. Gjeni valë, mshëlë derën tamam, ai namazi ik. S'ka lidhje namazin ik. Dera ndu të mëkanë vend. Këtë senat, e ki bati kusht, telefoni, vallaj, meja që i të piqit të qëtu, kja me të bëhatë. Kjo dhe zëpse, se ki kujton se që kjo atë kimet. Kimeta që kjo të të neje qëtu. Dera në të neje mshel. Kur ta qelë, qele ka dale, me edepe. Aj, pëse fulë për Allahun, për pengamberin së sellem, me pa edepin matë matë, kjo është meselit e pëse. E kjo pëse ndohë, dhe zëpse? Pëse ndohë? Sepse nuk ja din kadrin. Andaj shikove që ka thot El Khattabiu, Dhul Gjelali, që ka të më thonë, mos të mohohet. E pse mohohet? Se nuk e shetë sa i madhe. A ka në akhirat dikush me mohu Allahun? Ja, andaj Allah e thotë, s'ka është ashtë me besu. Në akhirat nuk ka mund, jo në akhirat dhe zërë, e ndë para akhireti, vetëm vdekja. Allahu Gjelali thotë, në surën Mu'minun, ku njani për njerëzve i vdhen vdekja. Qka thotë e dhe zërë? Allah të bëllë dhe ne i të ndunja, ta man, e gjelin paska, jo e nuk thot qështë. Kale, rabbir gjiur. Thot, o, zot këthem. Ku janë i si ki me këtë, o, zot këthem, pse mu këthi, ku mu këthi, që? Se aj ta shef diqka tjetër. Aj, tani, shef diqka tjetër. Andaj thot, El Khattabiu, Dhul Gjelali, për Allah unë gjellë gjelalu dhe zërë, që kështë i dhe të njohja? Gjo, njëri mund me lezu Dhul Gjelali, u likram, gjithë ditën. Nuk e lëshejmë, pse? Se nuk e njef. Nuk i te kalon shkronjat. A di kush është kjo? Dhul Gjelali u likra. Kejt as gjësot veç a jetë. Subhanehu ve Teala. Sa i madhë është ta i cili kejt kanë më shkatru veç a jetë. A di sa njeri ka shatit këtë dunja dhe zë. Sa e gjinja. Sa me la që atë në tokën qilë. Kejt kanë me dekë. Në dhe nga për disa hadithe, Allahu Gjelali Gjelali dhe melekut vdekës masit ja marë kejt dhe shpirin dhe tash vdisti. Edhe mbetit veç Allahu Gjelluar. Edhe e kap Allahu Gjelluar universin dhe e shkum. E thot, ku janë më një mdojt? Shka hësë gjevap më të ndikush. Me këtë qenje, që shbohët më abeti? Si trajtohet? Si folti me këtë qenje qili, këtë kanë me dekve që a i ka me met? Këtë kanë me dekve që a i ka me met? Oshë qenje madhe. Andaj, Dhul Gjelluari, thot, është, a i cili duhet të shijet me madhrim dhe mos të mohohet. Dhe mos të bëhet kufër Allahu te bareke ve teala. Pastaj ka përmend se emri Allahu xhele xhelaluhu el ikram është për në dy kuptime do ta përmend me lejen Allahu te bareke ve teala. Fat el Hulaymi në tefsirin e emrit Allahu xhele wala dhul jalali wal ikram fat ma'nahu al mustahiq li an yuhaba li sultani wa yuthna alayhi bima yaliqu bi ulu sha'nihi. Fat el Hulaymi Dhul Gjelal është a i cili e ka hak, nuk ka këtu muhabet, e ka hak që të druhët si cili prej ti shkaku i sultanit të madhë që ka e ka. Njëri ju duhet me tutë shumë Allahu se ka sultan të madhë. Allahu Gjeli Gjelal nuk ka punë e letë, nuk ka emër i letë që mund të kaluar. Njëse të kaluar, valla, billet, Allah. Një ba dhe beku të ba, që ka nëndisa prej selefit, ka thonë shejtani, atë shumë e zhjit robin në mos përmenjën dhe Allahut, nuk e përmenjën Allahut në veç kur atë të gabuti shka. Thotë valla se pata për qëllim. Ose valla që kjo që shtua. Këni pati sa njerës, 5 orë me nejtë me ta, i se përmenjën Allahut. Se më dhe në Allahut. Me bëhë ti kur ta kazojnë i muhabet që si besonë, valla thotë po, aja Allah në ka veç në kontekstin jo të duhur. Apo, e imri Allahut dhe është i madhë. Emri Allahu Gjellë Gjellalu është i madha, ndaj Allahu Gjellë Gjellalu në Kur'an e ka përmeni dhe emri sebihismek, sebihisme rabbik, edhe emri madhreja Zot, emri madhreja Allahu Tebareke wa Teala. Thot El Hulejmiju, aje ka hak që mi utut, aje ka hak që mi utut se e ka sultanin e madhë. Kërtoni sultan dhe zë? Shtrirje e pushtetit. Së një delë kërkush ati kërqe, subhanahu wa ta'ala. Pas e ka thonë, edhe Dhul Gjelali është a i cili, juthë në alejhi bima jeliku bi uluvi shënihi. Dhul Gjelal është a i cili duhet të shprehet lëvdata si takon
lartësisë të tina. Andaj, për Allahun dhe zërë nuk folët me lëgjue. Shiko për nga mirë i unë s.a.s. qëfar të ka të në hadith. Kër njani për ju është namaz, mos të qoje kokën për pjetë. Për pjetë. Shiko dhe zërë, ty kështë, shakanave punë e madhë, e që në krinë, apo? Për mësa me një të ndryshe. Tha se ka mundësi Allah ja marë shikimin. Haj që, lidhët i, pse me ta marë shikimin? Pse me ta marë shikimin që përshemë njani thotë, që unë përdu me e meditu lusterës, e shumë i mirë kala. Ja, ja, kala. Le lusterën, të ke dalë para Allahut, subhanahu wa ta'ala. Kjo pozit, në raport ma që ke dalë, e kërkon disiplinën. E, a mundet me shku me ta marë shikimin? Pse si ka slatë, pse ka kërsnu? Pse si ka thonë, so mirë. Jo ka thonë ta marë shikimin. Shiko, mi thonë dikujna, që mëse qelë derën se ta marë ti qërojësit. Dhe mëndaj, dyshka të madha të thonë. Me thonë, ullu që tu, se si mëst ullës ti marë 100 euro, ish kuptu dhe dikun se ka na serioze. Mirë me thonë, ullu, mës levis se ti qërojësit. Njëri normal, që thotë? Kata, si, po një me ku da shkam ullë të. Apo? Se, si, shiko për mësëm ka thonë, namaz, kujdes mëse qoni kokën për pjetë. E pse vëllazër, se ti e mohon se shatë madhë, më sëmë. E kur ti nuk e shatë madhë, ja mohon dhul gjelal, wal adhame, el kibria, këtë të cici ja mohon. Ti si nuk e shatë madhë ata. E kur e shatë madhë, qëfarë? Andë vëllazër, është bëhë kiami, rukuja, sujudi, për qëfarë? Sejzja, rukuja, në kiam, për me ka du se ozo tutna ty. Tutna. Kam frikë për e te. Kjo është vëllë këtë namazi është në këtë kontekst. Andë e pasaj, kam përmeni dhe djetartë në këtë komente dhe fjallë të tjera. Thot imam Abdurrahman Sa'diju rahimahullah, thot dhul gjelali wal ikram e i dhul adhamati wal kibriya i wa dhul rahmati wal gjuri wal ihsani al ami wal khas al makramatu li eulijaihi wa asfijaihi alledhine ju gjillunahu ju addhimunahu ju hibbunahu. Thot Abdurrahman Sa'di, dhul gjelali wal ikram është ai cili ka madhri e mbanë vetën me të madhë, ka rahmet, ka bujari dhe bën mirë, në përgjithshëm dhe në dveçanë. Ndërsa el ikram është vetëm për ata të cilët ja japin el gjelal. Qikot dhe, kjo është, i thonjë lefte, gjemile, kjo është dhe një tërheqe e vëmendjes, i mënon 2 vija të kjo, apo 15 vija në i sa dush, ikramin, dhul gjelal, u el ikram. Te e dita së në kalon, dikush pa e kalut parën. Pra pa e bo Allahun të madhë, së në mërë ti prej, nderit atina. Së në mërë prej nderit, prej nderit të atina. Kjo e vëzër sa i përket, dhul gjelali, wal ikram. Qka përfitojnë a vëzër nga kjo e mërë neve? Ka shumë prej mësimeve, do të ndalim vetëm disa prej tëre. Mësimi parë, që kuptojnë a vëzër nga imri Allahu Gjilluala, dhul gjelali, wal ikram, është se nuk ekziston në ekzistencë qenje që meriton të madhrohet në vetveti pos Allahu xhelel xhelal. Pos Allahu te bareke ve teala. Çfarë do të thotë më dash diçka në vetveti? Ju habbu, kjo shprehje e përdorin shpesh dietarët dhe shejhul Islam Taimia si vazhdimsi e asaj e cila i ka gjetë njerëzit duke fol. Për shembull, la ju habbu lidhatihi, nuk duhet për qenjën e tina. Për qenjën, që do më dhëmë për qenjën e tina? Këtë mikrofon, vëzër, e do të dikush për shkak qenjës tina, a për shkak një funksioni që ka e ka? Funksioni që e ka. Telefonin, a e dojna, do më dhëmë, a flejmë me telefon? A i bëjmë sejzë dhe? Jo, se? Për shkak se kjo mjetë. Nuk duhet për qenjën e ti, nuk ka për shkët plastikën këtu, po për shërbimin që ka ma krynë muë. E këtë shërbim, unë e marë dhe tjetra jetë jënë vetë veti. Kjo dhe zëllin, në gjdo sen, jashtë a Zotit. Allahu duhet vetë veti ju, vetë pësë është Allahu. Do më dhanë, edhe mësë me dhanë kur gja, dush me dashtë. Hiqë mësë me dhanë. Andë e fukaraja ka obligim me dashtë Allahu. Me dhanë e për qishtë ta duhe une? Po ju e di Zot. Me të ka kriju. Por Allahu xhelal xhelal nuk duhet për një diçka tjetër, po vetveti ju. A e kuptove? Domthon, vetveti ju domthon, vetë pse është çënja më e madhe ditë më e dashur. Sepse çënja jonë është e varfër për Zotin, ha.
është e varpër për Zotin si varësia e ati që ekziston vetvetiu me ata i cili nuk ekziston vetvetiu. Çka do më thonë vëzë kjo mohabet? Dhe më thonë, çka do më thonë nuk ekziston vetvetiu? Ti ki mujtë mësë me ekzistu, unë ku mujtë mësë me ekzistu. Edhe kur zdo t'i ekzistojna, zdo t'ndo dhe kur gjatë keqë. Asë nuk prishët. Nëjse do menojnë se si të desin, zdel modili. Jo, del apet. Knaosin njërës t'apet. Kejshin apet. Ti kanë për njërzit, e ti kur të desesh, ato kejshin prap. Ti pse ki kajtë? A kupton qëfar? Loje po? E kjo vëzër është vetvetiju dhe jo vetvetiju. Mësë me ekzistu, Allahu, hasha vë kella, si që ekzistu kur gjo. Ajo është, i thonjë, wajibul wujud. Do e mos ekziston ai. Pse do e mos ekziston? Se po ekzistojnë ana. Ana është do mos do me ekzistu? Jo, ta nëllë frimën dikush edhe qaq. Shkon. Ta shëllë në oksigenin atë që me korona ma shumë. Sjet. E mirë, a mos gjitët dikush? Jo. A në univers, a prishet një apre rekullësive? Jo. A thartë mund të shka në obligim me ekzistu? Shka në mund obligim me ekzistu? Po skeve ti, prishet ekzistenca. E cili është aj mës me qenë sështë ekzistenca? Rabbul Alemini. Vetëm aj. E kjo qenje duhet vetë veti. Hiq mës me dhonë, kur gjo aj, dush me dasht. E shka thjemi që Zoti se le njërin pa i dhonë, që ja ka dhonë mas pari ekzistenca. Dhe ekzistenca se ki ble kur kun. Ta ka dhonë Allahu Gjellua pasër kristal prej anës atina. Andaj mësimi i parë që kanë dhënë dietar nga emri Allahu Xhelal Xhelaluhu, Dhul Xhelali wal Ikram, askush përveç Allahut nuk e ka këtë cilësi. Të dhon këtë cilësi. Dhul Xhelal që meriton me utut në vetë. Andaj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka dhënë hadith, "A'udhu bi ghadabik, a'udhu bi ridaka min ghadabik, wa a'udhu bika mink." Shikoni se kjo pejgamberi sa kur lutet vëzër ta mbledh këtë dunjan me një vend. Filozof sa dush me një vend ki mu këthi prap të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot alaihi salatu wasalam, o Allah, mbrohëm me knacin tane nga idhnimi jot. Me knacin tane runa nga idhnimi jot. Më nga pit strehote qenja e Zotit nga qenja e Zotit. Sepse idhnimi ta bia azapin. E qysh me i këti idhnimi të rizaloki Allahu Gjellë Gjellë mirë, përse ka thonë e udhu bike, minke une me ty mbrona prejteje që ka mund cilë me ty prejteje sepse Allahu Gjellë e ka edhe rahmetin edhe idhnimin pra për nga mësëm thotë o Zot merë ma cilësin e rahmetit e që në ekije e mësëm kap me cilësin e idhnimit të që në ekije dhe ata pra unë strehonat e kjo ana e cilësive të rahmetit mos të mkapi kjo tjetra. Kjo qenje vëzër duhet vetë veti. Këta a e ka dikush? Përdes Allahu, subhanahu wa ta'ala, vëzër këta nuk e ka asme la që asë pengamberi jonë sallallahu alaihi wasallam. Asë pengamberi sallallahu alaihi wasallam. Që dhe vetë veti ju nuk duhet? Kër ka vdek pengamberi sallallahu alaihi wasallam, vëzër, e ti bari i pengamberi sallallahu alaihi wasallam, a vazhdojnë vazhdekis e tina? Po, ajo është pengamber dhe masi kanë drujet, sallallahu alaihi wasallam. Si kur të ishte që qenja e ti duhet në vetë vetës, do të ishte fut në varë. Apo? Si kur trupi për nga mërës e sellem, të synohet vetë vetiju, vetë për trupin e ti, i shdo është Allah me lalan e vetë trup gjithmonë, po jo, kur ka vdek, e kanë shti në varë. Apo, andaj nuk lutët, aj, nuk i drejtohet atina lutja, pse, saj nuk duhet vetë vetiju. Aj nuk duhet vetë vetiju. Pejgamberi s.a.s. ka thonë, kur më qoni mu salavat, qoni pejgamberi s.a.s. salavate, ka thonë, këto salavate mi përcjel Allah. Tysh, mi përcjel Allah. Asinin ti veta? Jo. Dhe mi a përcjel dikush. Pse? Sepse shikimi ti, dëgjimi ti është i kufizuar. Duhet mi arë lajmë se të ka që filani salavat. Alej salatu selam. E kjo qka është? No, është i mangët. A dhe ka thonë Allahu te bareke ve teala, kul innema ana basharun mithlukum. Thuaj un jam njeri si ju. Un jam njeri si ju. E kjo vëzër është dallimi mes vetvetiu, vet çenja, edhe kjo çenja e cila varet për diçka tjetër. Dhul Xhelal është vetë Allahu xhelalu ala. Dhul Xhelali wal Ikram. E kjo vëzër njerëzve do një herë ju përzihet. Do bëni dhe thot vallahi mos më kon shefi, se di ç'i vazhdoj. Hasha wa kalla.
Këto njerëz i thonë shpreje, mos flasim çka hin zemrët ato, çka s'flasin. Valla do të mos të kemë mështim punë, ti be unë më me hang buk. Subhanallahu elazim. Këto shpreje nuk i dhun pas Allahu xhelle xhelal. Me thon mesh, me këtë sebeb hangra në rregull. Shkaku në rregull. Ama mos ke. Ç'i mos ke. Pa i asht mos po bukazon, i shkon diku tjetër. Apo mos ke Gjermania, shka mos ke Gjermania, i shkon Afrika. Më qitin drit muë. Subhanallah i ladhim. Ja japin cicit e Zotit njerëzve. Andaj Dhul Gjelali Vel Ikram është për Allahun special dhe në mënir ekskluzive. Pasaj tu do dalim tani më special të emri Allahu Gjelluala El Ikram. El Ikram dhe zër është nder. Nder me dhënje. Dhe më dhënë, i thojnë Arabët, kur dikush ta jep ti një dhurat, ama nuk ta jep këtë dhurat në mënyrë klasike, në mënyrë thjesht, po e madhnon këtë dhurat, edhe duke ta dhënë ti, von, sigur i thu, nga shkëlqësi suaj, ndryqimi tuaj, se te une je i madh dhe po ta jep. Kësa i thë një kran. Pra, servim, shfaqje, hizmet me madhni. Kësa i thë një kran. Shkjo i thënë, i kram. Djetarës për kanë thënë, ka thënë, emri Allahut Dhul Gjelali, Wel Ikram, vlenë për jo musliman, edhe për musliman. Ka thënë, qysh vlenë për jo musliman? Ka thënë, për jo musliman vlenë, vetëm haja dhe pija panderë, bollëki, keram, bollëki. A për muslimanin cilë është? Për muslimanin është dhënja me nderë. Dhënja me nderë. Por shimë Allahu te bare kjo e tjara, kërë ka përmen hirin e banorëve të gjenetin, gjenet Allahu në vë pëtëne, qëfarë ka përmen? Ka thonë, ha, qilima, të shtrirë. Pse qilimi? Qilimi për shka përdojnë këtë dënjo? Kur bojnë ato konferenës, e kemë bojnë qilimi, me protokoll e ici. Pse? Se a e diktu kush ka me hecë. Abo, ka, a njërë, e kapë, qatë i mërë me kapë nevoja, du të me shku dikun shtirë, me a gjithë shpejt. Mirë po, kjo është protokoll, dhe vonë madhëri. E Allah dhe në gjenet, jo vështë i kënë me hi, me pritje, presin me lacët saf-saf. Që dhe mënë saf-saf? Pse saf-saf? Abo, edhe me lacët kur hinë, gjdo panori i gjenetit, që ka i dhënë, selamun aleikum. E mënë më dhënë, halë be hinë, që do ma shpejt, shemo. Jo, jo, ka dhënë. Se ki nuk ka të hi, kjo i dhënë El Ikram. Ti le që ki me hi në gjenet, po ka me të prit, me të madhe. Ma di jo veç kaq, edhe Zoti ka me dhënë selam. Selamun, kaulen, më Rabbin, Rahim. Thetë Allahu Gjellë Gjellaluhu, selam nga Zoti, fjal e Zotit, bujar. Allahu Gjellaluhu thotë, pra, banorët e gjenetit, selamun, aleikum. Kjo qka i bjo vëzër? Kjo është ikrami. Andaj ka ndonë djetarët, ka përme këta imam Kurtubiju, rahimahullah, ka thonë sa i përket Allahu Gjellë Gjellaluhu, raportin me njerëzit, e ka. Ato shka i do, ju jep me nderë. Dërsa ato shka i ka armiq, janë jo musliman, apo nuk e dojnë Allahun të bare, kjo e tjara, apo armiqojnë Allahun gjele gjele dhe armiqojnë pengamberët, atyri ju jep, por jo me nderë. Jo me nderë. Ata kjo është e cënë kamarme djetarët në këtë kontekst. Premsimeve, kona ka përfundua dhe këtë mësim dhe zëta përmenmi, pengamberi jonë sallallahu aleyhi sallem, në kanë gjitë në disa prej hadithëve të ti, që të lutemi me emrin Dhul Gjelali Vel Ikram. Hadithët se në kanë gjerë imam Ahmedi, dhe gjithashtu e kanë gjerë imam Hakimi dhe ka saksuar imam Dhehebiu, rahimahullah. Pengamberi aleyhi sallatu sallam, ka dhënë hadith, Elidhu bia Dhul Gjelali Vel Ikram. Ka thonë alayhi salatu wassalam, elidhu, ka thonë djetat, e ilzemu, mos ju ndani, pra përmbaju një fuqishëm, ku të bani dua, ja dhe l'gjelali wal ikram, pra ku të lutësh, nëse donë me e theksu dua, nëse me të pranua Allahu Gjelluala, përsëritën mes dua e shpes, ja dhe l'gjelali wal ikram. Pse, në koment ka ardhë, se me ja dhe l'gjelali wal ikram, së kërja përmenë Allahu të kitë cilësitë. Për i thë, o, Zot, me këtë cilësi që ka i kiti, të cilët të bojnë El Gjelal, Dhul Gjelali, o El Ikram.
Ado kjo është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe ka një hadith tjetër që kanë transmetuar Imam Ebu Dawud, se një ditë për ditë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka dëgjuar një njeri duke u lut me këtë emër. Me këtë dua. Në këtë dua po mendon disa emra do të na vinë në kontekstin e vet. E ka dëgjuar duke thënë kështu: Allahumma inni es'aluka bi anna laka alhamd. La ilaha illa anta al-hannanu al-mannanu. Bedi'u s-samawati wal-ardi. Ja dhe l-gjelali wal-ikrami. Ja haju ja qajjumu. E ka dëgju për nga mësam dikan të lutë me qëtë dua. Edhe ka thënë alai salatu s-salam: Dhe Allahe bismihi l-a'dham. Alladhi idha du'ja bihi ajaba. Wa idha su'ila bihi a'ta. Qëki njëri e ka lutë Allahun me emrën e ti më të madhë. Në, me të cilin emër kur ai lutët përgjigjet, kur ai lutët përgjigjet. Të një normal, polemika o lemave, ne kemi përnojnë polemikën e djetarëve cili emër është më i madhë për Allahun të bare kjo vëtjara. E nëse dhuët si ka mundësi me pas polemiku për nga mberi së sellem ka thonë që e ka lutë Allahun me emër e ti më të madhë. Me gjithë se hadith është i polemizuar, Sheikh Albani, rahimahullah, ka cilësuar që hadith sahi, se nëse në këtë dua të këti sahabijut janë përmen disa emra. Osh përmen Allahumme. Allahum. Es'eluke bi enne leke alhamd. Ka thonë, o Allah, të lutëm ty me atë se ti takon hamdi. Shiko fikhu për te germove. Kuptimi i thell i shokve të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Pasaj ka thonë, la ilaha illa ent. Ska zot që meriton adhurimin, përveçteje. Elhannanu lmennan. Të janë dhe emra, polimizuar mesin ulemave, do të dhim të dhe vendi vend. Bedi'u s-samawati wal-ard. Ai cili ka, ti cili ke shpik, pa qenë, qilën dhe tokën. E kemi përmen të emra Allahu del bedi'a, i ka kryuar Allahu gjërat pa model, para prak. Ska thonë, sigur kë e ka matë një arrejtën fletore, nësa një e ka ndrejtë qëta. Amë arrejtën ja ka inspiru Allahu gjellë. Pas e ka thonë, ja dhe l-gjelali vel-ikram. O, ti cili je dhe l-gjelali vel-ikram, ja hajju ja kajjum. O, ti cili i gjallë dhe imban të gjithë. Këtë të emra kër i ka përmen, doa, ka thonë alai salatu selam, e ka lutë Allahon me emre ti matë madhë. Disa për e djetare kanë konkluduar se emre maj madhë që të cili ja, dhe l-gjelali vel-ikram. Ma dje ka disa adidhe nga pengamberi jonë sallallahu alai sallem, se për jonë samë shpesh është lutë, me ja dhe l-Gjelali vel-Ikram. Që ka të smetue? Imam Muslimi, rahimehullah. Se për nga mbeli alai salatu selam, ma djedhe në namaz, pas namazit, preferohet mu than, Allahumën të selam, wa minke selam, te barak te ja dhe l-Gjelali vel-Ikram. Se preferohet kjo vezër? Se sikur ti epilogu në ibadetit tan, e ban me këtë dhikr. Allahumën të selam, wa minke selam, te barak te ja dhe l-Gjelali, wal ikram. Andaj kjo është vezër prej hadithit se ne kam përmendur dietarët në këtë kontekst. Ktu ka edhe shumë prej dobive por se koha na ka mbaruar. Ne elusim Allahun te bareke ve teala që Allahu të mbush zemrat tona madhri për Zotin ton subhanahu ve teala. Elusim Allahun xhelel xhelalu që Zoti jon te bareke ve teala, kudo që kemi çelluar Allahu të na shpëvlen, kudo që kemi gabuar Allahu të na fal. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti jon xhelel xhelalu ti bën trupat tonë të nështruar ndaj Zotit subhanahu ve teala. Ti bën Allahu xhelel xhelalu gjymtyrët tona, zemrat e tona, sytë e tonë, veshët e tona të bindura para Allahut të bareke ve teala. Lutemi Allahun xhelel xhelalu që Zoti jon të bareke ve teala, aty ku ja kemi çelluar, Allahu të na shpërblej, kudo që kemi gabuar, Allahu të na fal. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu hul ghafurur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin.